Një kalim të fundit me tëftuarit e mi në Skype, me Kreshnik Spahiu, Nardian Arifajn dhe Altin Gjetan, për çfarë duhet bëj Rama nesër, çfarë duhet presim nesër nga Rama në raport me Albin Kurti. Dhe letë themi, ta mbarojmë analizën sot e të presim nesër, të kemi mundësi të analizojmë mbi atë çfarë do të ndodhë realisht. Spahiu, çfarë pret që do të bëj Rama nesër në raport me Kurtin? Dhe në raport me Kosovën? Mendoj që Rama duhet të bëjë dy hapa pas në lidhje me dy veprime të cilat çdo këshilltar i cili ja ka rekomanduar në të shkuarën i ka bërë një dëm shumë të madh në eksperiencën e tij rajonale. E para punës duhet të kuptoj që Kosova është një shtet i pavarur. Pavarësisht se ne jemi një komb, Edi Rama nuk mund të hiqet si mentor i Kosovës, që do të thotë nuk mund të jetë lider i të dy shteteve. Unë kuptoj që ne kemi një disavantazh shumë të madh, sepse ndryshe nga serbët, që kudo që jetojnë, në Malë të Zi, në Bosnjë, në Maqedoni, apo në veri të Kosovës, të gjithë kanë mek Beogradin dhe të besuarin e tyre, përfaqësuesin e tyre kanë Vučićin. Dhe i besojnë dhe janë unik në strategjinë e tyre. Ndryshe nga Kurti, i cili ka marrëdhënie të ngrira me qeverinë e Tiranës, me liderët e Shkupit, me liderin politik të Preshevës dhe me liderin politik të shqiptarëve në Malë të Zi, me Abazovićin. Pra, në tërsinë e vet, Albin Kurti ka një lloj egoizmi që me të mira dhe të këqijat Rama duhet kuptoj që t'ja respektoj dhe të ruaj një lloj distancë. E dyta, Rama duhet heqi dorë nga kërkesa për një konferencë ndërkombëtare për Kosovën dhe Serbinë, si ajo e Daytonit apo e Rambujes. Pse? Taktikisht ka bërë një gabim të prapranueshëm, të cilën jo se favorizon Serbinë, por dëmton interesat, nuk shkon në interesat e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për faktin sepse Amerikanët dhe Bashkimi Evropian nuk mund të kenë një Dayton apo një Rambuje të dytë, për faktin sepse nëse dështon kjo konferencë, ulet shumë autoriteti i Perëndimit dhe nuk i lën alternativë një plan B, sepse një Dayton apo një Rambuje tjetër e dështuar do të thotë reagim ushtarak i dhunshëm i Perëndimit ndaj palës që do të prishë dialogun. Pra që do të thotë, çfarë do ndodhë në një konferencë? Rama duhet kuptoj çfarë do ndodhë me Albin Kurtin dhe me Kosovën nëse Albin Kurti prish konferencën ndërkombëtare dhe thotë se jam dakord me këtë. Ajo nuk i lë shteg më pastaj Perëndimit. I duhet që Perëndimi t'i kthehet me forcë palës shqiptare nëse prish konferencën ndërkombëtare. Prandaj duhet i lëri më shumë hapësirë dhe të bindi Albin Kurtin që normalizim i marrëdhënieve me Serbinë në samitin e Berlinit nuk nënkupton afrim me Serbinë, nënkupton një hap në Europë. Pra, duhet taktikisht të pajtohen me serbët që të fitojnë familjen europiane. Albin Kurti duhet kuptoj që këto dy liderët e projektit franko-gjerman janë dy kombe që kanë bërë luftë dhe gjakderdhje më të madhe si shqiptarët me serbët. Pra, lufta e gjermanëve dhe francezëve në Shegoj ka qenë më ashpër, ka qenë më gjakatare se kjo që se ne mendojmë që vetëm ne kemi qenë luftë me serbët dhe kombet e tjera europiane kanë jetuar për 2000 vjet në paqe. Jo. Kombet europiane nuk i mban dashuria për njëri tjetrin, i mban shteti ligjor. I mbajnë disa nuk kanë edhe vetdia për të pasur raporte normale, pasur origjin. Pra, i mbajnë rregullat, ka një lloj pakti paqe, të dalë nga një luftë shumë gjakatare ku janë vrarë miliona gjerman, francez, spanjoll, etj. Dhe vinë për të bashkëtuar me njëri tjetrin. Dhe për këtë Albini duhet bindur që një marrëveshje me Vučin nuk do të thotë tradhti ndaj popullit shqiptar, do të thotë besnikëri ndaj atyre që krijuan shtetin e Kosovës, ndaj partnerëve europian. Dhe ky është momenti që Rama me Albin Kurti të gjejë një gjuhë për te egos personale që e kanë
të dukshme, të ledzushme dhe të neveritshme të dy.